Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Konsumoni shumë mishë, ekspertis bullon të vërtetën ja qfar po i shkaktoni trupi tuaj. Edhe pse mishë i është një piesë rëndësishme e djetës së dikuit, grënja e te për të ti mund të jetë e dëmshme për shëndetin. Kjo nuk do të thotë që ju duhet të hish dorë nga bifte këtë e shishëm, që hani në vakte tua ja, por është mirë që të informoheni se qfar mund të bëj një konsumi te për ti mishit në trupin tuaj. Këtu do të gjeni të gjitha rezice që mund të hasni nëse hani proteina më shumë se sa duhet. Mund të kryoni gur në veshka Proteina me bazë shtazore kanë shumë përmbajtje të quajtur purina. Këto ndahen në acid urik dhe nëse keni shumë nga ky acid, mund të krijoni gur në veshka. Ju mund ta shmangni atë duke kufizuar konsumin e mishit dhe gjithashtu duke pirë shumë ujë. Ju mund të dehidroheni. Për shkak të tepritës së acidit urik, ju mund të ndiheni më të etur se zakonisht. Veshka tuaja ka nevoj për uj për të holuar gjdo mbeti toksike, prandaj siguroni që të keni uj me vete në gjdo ko, ku do që të jeni. Mund të bëhe një kaps, urshimi me bazë mishi ka shumë proteina, por jo shumë fibra. Ju normalisht do t'i keni këto fibra nga frutat, perimet ose drithrat, prandaj që siguroni që të përfshini Të gjitha këto kategori ushqimesh në dietën tuaj, kapsloku dhe lëvizet e dhimshme të zorrëve mund të jenë disa nga shenjat e para që konsumi i fibrave është shumë i ulët. Mund të keni dhimbje koke. Mungesa e hidratimit gjithashtu mund të shkaktojë dhimbje koke. Ajo bën që gjaku të jetë më i trashë, do të thotë, një rrjedhje reduktuar e oksigjenit arrin në tru. Gana tjetër disa produkte me bazë mishi si salami apo hodog përmbajnit ratet të cilat rrisin në rjedhen e gjakut në tru. Mund të keni probleme me zemrën. Sa më shumë fibra të keni djetën tuaj, ashtë më e mbrojtur është zemra juaj. Nëse ha një kryesisht mish, atëherë nuk keni një nivel të lartë të fibrave. Mishë i kuqve që anërrisht mund të dëmtoj zemrën tuaj mund të trefishoj rezicet, tuaja të problemeve të lidhura me zemrën dhe përmban shumë indyrat të ngopura. Indyrat të ngopura rrisi nivellet e kolesterolit të keq, ju mund të sëmure një më shpesh. Indyrat të ngopura të pranishme në mishin e kuq dhe mishin e përpunuar, nuk përmbajnë antioksidantë të nevojshëm për trupin, për të mposhtër ndonjë inflamacion të mundshëm mësë shumë ti do t'i gjeni ato antioksidant në fruta dhe prerime, pra nda e që rëndësishme që të keni një djetë shumë gjyrshe. Gjyrat e frutave janë pigmente të grupeve të caktuara të antioksidantove. Mund të keni erë të keqët të gojës, Një djetë e përbër nga proteina dhe indyra shumë të larta, por që nuk ka karbohidrate, mund të bëj që trupi të prodhoj ketone. Ketonet që lirohen për mes frimarjes dhe ato në hasin aceton. Kjo është arsyja, pse nëse jeni duke ndjekur ndo një djetë keto, mund të keni përjetuar probleme me frimarjen. Kështu që stiguroni që të përfshini disa karbohidrate në djetën tuaj, ju mund të keni probleme me floko dhe lëkurën. Produktet e mishit të rral kanë të një vitamin C. Vitamina C luan një rol vendimtar në formimin e kolagenit, një protein e cila e bën lëkurën tuaj, flokët, thonjët, kockat dhe më shumë të duken shumë më mirë. Nëse vëreni ndryshime të pakënçme në flokët dhe lëkurën tuaj, atëherë ju duhet të rishikoni djetën tuaj dhe të ndërpris një ngronjën e mishit mund të keni kocka të dopta, sasia e lartë e proteinave mund të rristin, humbjen urinare të kalciumit, dhe kalciumi është absolutisht i nevojshëm për kockat të shëndechme. Trupi juaj nuk prodhon kalcium, e mera të vetëm për mesushimi që hani, ose nga suplementet, nëse nuk kam jaftë, atëherë kocka tuaja mund të dopsohen. Ju mund të ndjeni më të lodhur, Ushime që përmbajnë mish janë shumë të vështira për të tretur nga sistemi ju një tretjes, sepse që do perime ose frut që hani. Kjo është arsyeja pëse duhet më shumë më shumë për pjekje që trupi juaj të tret një biftek dhe kjo është arsyeja pëse ju mund të ndije pak të plogështë pasi të keni ngronë diçka të rëndë. Si që djetë, proteinat janë të pasëvëndësueshme dhe shumë të rëndësishme për një organizëm të balancuar. Proteina gjendën me shumic të këmishi dhe sidomos të ka i kuqi, i cili preferohet edhe më shumë të të tjerët. Rrit kolesterolin e keq, duke që një pasur me indyrna dhe dhjam, konsumimi të për ti mishit, rrit edhe kolesterolin e keq. Kjo do të thot një risk i shtuar për trupin pas të mund të zhvillohen, Së mundje kardiovaskulare Shtim në pesh Si që përmëndëm edhe mësi për mish i kuq është i pasur me indyra dhe dhjam Këto indyra shtojnë peshën trupore dhe janë shumë të vështira për të djegun nga metabolizmi Prandaj është rëndësishme të mos e të proni me këtë ushqim Mjekët të rekomandojnë njësasit të caktuar të konsumimit të mishit të kuqë në javë e cila nuk do të dëmtoj organizmin tuaj. Për afërsisht rekomandohet 70 gram mish i kuq i gatuar në dit, redh redh 400 dhe në 500 gram në jav. Sindikon konsumimi mishi të kje gjatsia. Je gjatsia jonë dikohet nga një kombini mes gjenetikës dhe faktorve të jashtëm. Në studimet të shumë të ashtë parë që vetëm 30% e je gjatsisë varën nga genetika e trashëguar. Kjo do të thotë që përqindja më i lartë i mbetet faktorve të jashtëm ku përfshjet edhe ushqimi. Ajo që ne hamë është sigurisht faktori më i rëndësishëm për shëndetin e organizmit. Diskutimis rrët diferencës që ka në organizm, një djetë me produktet të mishit kundër asaj që nuk e lejon janë endë të hapura, ama në një nga studimet më të fundit, u vures persona që nuk konsumonin mish, apo në produktet e ti jetonin më gjatë, për më te përsa më shumë kohë kishtë një person që nuk e konsumon të këtë produkt, aq më i shëndet që mishte. Konsumimi në sasit të më dhatë të produkteve të mishit, s'il dhe ndikimet e ti në organizëm, duke njësër nga reziku i shfaqes së sëmundjeve të zemrës, si tensioni lartë apo kolesteroli i lart dhe deri tek shfaqja e sëmundjeve dhe qelizave tumoriale. Gjithashtu, sipas ekspertëve, konsumimi tepërt i mishit në shumë raste ka ndikuar edhe në shfaqjen e problemeve me nivelin e sheqerit në gjak, por do të thot kjo që ju duhet ta lini mishin. gjdo rast duhet trajtuar në mënyr individuale. Kjo është këshilla që shumë ekspertë e japin shpesh. Sigurisht që jetë gjatësia ndryshon në gjdo person në sajtë të rutinës dhe jetës që a i bënë. Dukë qënë se mishi dhe nën produktet e ti janë ushqime kalorike dhe me përqindje të lartin dyre, nëse konsumojnë në sasit të larta, ka ndikim në organizëm. Prandaj, qëjtë si një plakje e sa më të shëndechme është që të kontrolon një ushqime që ju hanë një ditë. me kalimin e kohës, trupi juaj filo dhe humbet taftësin për të tretur shumë ushqime, të cilat edhe mjekët i konsiderojnë që ju duhet i konsumon një sa më pak të jetë mundshme për të mbajtur organizmin tuaj dhe sistemin tretës të shëndechme, pashka këtuar efekte ansore në organizmin tuaj. Njëri nga këta produkte është edhe mishi që ne sapo po përmëndëm, por kini kujdes që sasi që konsumoni të jenë nga një shqitës i sigur. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, njuftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë, Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!